Mirëmbrëma, ja ku kaloi dhe një javë dhe ne rishihemi në personale për diskutuar me të ftuarit ton gjëra personale. Do të jetë i pari gazetari i njohur Fatos Baxhaku, i cili nuk ka lënë vend Shqipërisë pa zbuluar histori, madje dokumentarët e tij janë vlerësuar dhe me çmime. Do të vijojmë më pas të diskutojmë për tiparet antropologjike të shqiptarëve të sotme, madje atë profesor dua ta pyes edhe pak për hundën time. Është pikërisht profesor Aleksander Dhima. Shihemi pas pak në personale. Nisim personalen sonte me një personazh shumë të dashur të gazetarisë shqiptare, shtypi të shkruar dhe jo vetëm. Ai ka rënë Shqipërisë kryqë tërthor për të kërkuar dhe zbuluar histori ende të paditura të pazbuluara. Fatos Baxhaku. Mirëmbrëma Fatos, mirë se erdhen personale. Në fakt, ti ke mbaruar për histori studimet e larta, shkollën e lartë flas. Çfarë të tërhoqi nga reportazhi, nga gazetaria? Le ta nisim kështu bisedën. Po, për ta shpjeguar këtë do të them që në gazetari kam hyrë çik rastisht. Pra, unë isha investuar dhe kisha investuar për të bërë historian, si që është të zëmë. Do me thënë, ajo ka qënë dhe dëshira jote e parë? Po, e ka qënë... Ishte një zjedhje me dëshirë për të kryer studimet për histori? Jo ta mamë, sepse unë kam dashtë, po shkojmë një qikë më mbrapa. Unë kam dashtë bëjmë doktor, mjek. Si që ishin të andë, që do shpëtoja jetën, do zbusja dhimbjen, do bëjë këta. Mirë po prindrit e mi, më shumë i matë, këm gulli që të filloja histori dhe më marrova histori. Studimet i marrova këtu në Tiranë për histori dhe u caktova në Institutin e Historisë, që tani bën pjesë në atë Institutin e Studimeve Albanologjike. Dhe aty kam punuar 6 vjet, 7 vjet mira dhe u specializova në dokumentacionin austro-hungarez, që ishte një lloj dokumentacioni i vështirë sepse ishte shkruar me shkrim gotik dore. Domethënë, jo vetëm ishte shkrim dore, por ishte edhe gotik. Dhe mbaj mend jetën e një betare të kohës luftës parë botërore me atë mësova atë shkrimin. Kështu që isha investuar, kisha shkuar disa herë jashtë, kisha filluar këto kontakte, kisha botuar jashtë disa shkrime në Austri. Çfarë ndodhi më pas? Ndodhi që fal një shokut përbashkët, unë takova Carlo Bolino, i cili në atë kohë shikonte të formonte grupin e parë të gazetës shqiptare, bëhet fjalë për vitin 92. Dhe nga kjo kohë, gradualisht, pastaj unë kalova në shtypin e shkruar të gazetës shqiptare. Se qa pastaj më shtyu për reportajet, dhe kjo ka lidhë me Bolinën. Ka qenë prapë Bolinën për rrasë të ta. Bolino i cili përtoj që kisha një kultur historiket, e cila ndimon në reportaj, sepse si do që tjetë, ti kur shkon në një krajin të saktuar, do e dish me historinit e vëndit kur shkon. Zakonet, njojën e vëndet. Këto e kisha pak a shumë, sepse kisha bredhur dhe nga profesionin mi parë. Dhe kështu që nga jo kohë kam shkrit më shumë reportajë. Ndërkohë që për të rikthyer pas në historinë, apo kjo shkon paralelisht, sepse ndërkohë që ti merresh me reportazhe, domosdoshmërisht aty hyn edhe historia apo këto zbulimet, kërkimet. Varet në fakt sepse reportazhi është fjalë e madhe. Mund edhe brenda reportazhit mund të veçojmë disa, për shembull, ta zëm mund të ketë reportazh mbi atë vrasjen makabre që u bën afër Selenicës kur vran 8 vet. Një njëri që shkon dhe shikon gjëndjen pas vrasjes mund të bëjë një reportazh. Dhe kjo s'ka lidhje me historinë e fshatit, si ti themi. Ne kuptoj në këtë rast. Është një reportazh tjetër që do të ofroj një krajinë që ne publiku i madh nuk e njeh dhe do t'i ofroj shikuesve qoftë nga ana turistike nganjëherë. Çfarë vlera shka, çfarë histori shka, çfarë personazhe shka. Në këtë rast është historia. Pra për këtë lloj në reportazhit i çik përshkrues që nuk ka lidhje me një ngjarje konkrete. Unë me këtë jam marrë më shumë. Mirë, ndërkohë Fatos, ke qenë edhe pedagog, madje ke nxjerrë edhe brezin e parë të gazetarëve shqiptarë të pas 90-s. Të dytën ose të tretën. Të dytën ose të tretën. Mirë, në rregull, po thuajse në 10 vjeçarin e parë. Po pedagog, unë si ishte, më shumë fjalë mësues. Sepse nga gjërat që kam bërë më shumë seriozisht, është pikërisht kjo që të jap mësim. Mbase gjëja që kam bërë më seriozisht në jetë tani që e kujtoj, ka qenë ajo përgatitja një natë para për të dalë sa më nderuar me studentët. Era e parë që do dilje para. Jo, çdo leksion. Përgatitesha shumë seriozisht, Rio Derivon, çuajsha herët nga ethet e si do dal, nuk kisha shumë edhe emocione ngjëherë. Sepse në shtëpinë tonë, qoftë nga nëna, qoftë nga babaja, shumica janë mësues.
Dhe si duket ai lloj genit të mësuesve kishte hyrë do apo s'do në edhe të kun. Edhe kam kaluar shumë mirë me studentët. Një pjesë e mirë e tyre më vonë u bën bashkëpunëtor të mi më të afërt. Zimdhënien e ke vazhduar për një kohë shumë gjatë. Zimdhënien e kam vazhduar për 10 vjet këtu në Tiranë, pastaj pa një shkëputje, bëra një provë të dytë në Elbasan, po për motive pune nuk kombinohen dot të gjitha oraret, kështu që e kam lënë me shumë, si thonë, me shumë pishman, me shumë keqardhje këtë profesionin e mësuesit. Edhe se jam ides që duke kontaktuar me të rinjt, na bën mirë dhe ne të heqim ca skorje, të fillojmë të mendojnë ato që mendojnë realisht, ai brezi tyre, nevojat që kanë. Si më thënë, është një lloj rinovimi i vetes kur punon. Vërtet. Se unë atë mësimin e quaj, në gazetari nuk e quaj kështu sikur jepet nga katedra, është më shumë një punë përbashkët me studentët. Nga njerë bënim gazeta vetë, ndaqin kështu në redaksi, dhe ishte shumë e këndshme, vërtet. Me dhe në këtë aspekt, do doja dija konceptin të nbi gazetarin, më gazetaria si mësohet si profesion, apo në vetë vete nuk është një profesion, është më gjërë se kaq? Mendimi im, po është thjesht mendimi im personal, është që më shumë është një mënyrë të jetuar, është një mënyrë jetese. Ti je gazetar. Mënyrë jetese si për shembull duhet të përshtatesh një gazetar. Në radhë parë është një lloj egoizmi profesional. Domethënë është një zanat kur bëhet tamam. Mhm. Që të ha nga 24 orë të ditës të ha 20, atë ato 4 ke për të fjetur dhe rrallë tek mund të bësh një jetë normale, familjare ose dashurore ose ku do diun miqësore, siç e bën gjithë. Flas gjithmonë për ata që ndjen veten gazetar. Po, sigurisht. Jo i punësuar gazetar dhe... Edhe domosdoshmërisht një gazetar profesionist. Në radhë të dytë duhet kesh një kuriozitet që të kthehet gati në patologji. Pra duhet të shofesh pas çdo gjë që thuhet si e vërtet, duhet të pyesësh gjithmonë pse, si, a është e vërtet. Nga njëherë tipat të tillë bëhen vetë bezdisur. Në keni parasysh dhe në për filma ose personazhe të reporterëve. Dhe në rast të tretë kërkon që të jesh shumë i lidhur me jetën e përditshme. Një zanat tjetër, të zëm, po diun, një inxhinier ndërtimi është i lidhur me cilësinë e tullave dhe tllaçit që rinovohet ose me teknologjitë e reja që i dalin. Kurse gazetari nga që i ka një farë shumë të madhe të jetës që mbulon, po thuaj se gjithë jetën që ne na del përpara, atëherë do një uri shumë të thella. Do dhe disa veti që janë vetitë e të dish të sjellësh me këdo njësoj. Si këto vetit janë të lindura apo të mësuara? Këto janë diku të lindura për pasi, mua. Pasi po pikërisht prandaj, pasi ka njerëz jo që jo domosdoshmërisht gazetarë dhe din të. Disa i kërkojnë po e bën sforcuar. Edhe i delë sforcuar. Unë them që kjo varet nga njerëz të veçantë që familjen e tyre kanë pasur kështu, të mbushur me njerëz të ndryshëm. Mirë, duke dëgjuar me vëmendje përgjigjen tënde, nuk e di pse kam përshtypjen që e kam një lloj nuhati edhe për përgjigjen që do vi pas ardhse për sa i përket shtypit shqiptar. Mendimin tënd për shtypin shqiptar, nëse ka vërtet një till, si është? Apo pson një krizë? Do të kem përgjigje, por duke këngulur që është thjesht edhe një përshtypje ime subjektive. Jo, sigurisht flasim për përshtypjen të padiskutim që po. Kanë ndodhur dy gjëra të mëdha ndërkohë që ju e thashëm fillova punën 92-shën dhe tani jemi 2018. Kanë ndodhur dy gjëra të mëdha në Shqipëri që janë reflektuar në shtyp. E para është rritja ose zbritja e shkallës së lirisë, që ka një shoqëri. Pra, që të kemi një shtyp siç duhet, do të kemi një shoqëri të lirë, qytetar të lirë. Pastaj kemi gazetar të lirë. Për fat të keq, për shumë motive, ne në Shqipëri kemi liri shtypi, po jo shtyp të lirë. Pra kemi me llafe, me ligje, ligji për shtypin thotë vetëm ka vetëm një nen, shtypi në Shqipëri është i lirë. Por nga ana tjetër kemi një sër mekanizmash që në radhë të parë janë ekonomik, pra gjendja e gazetarëve të ne është shumë e dobët, shumë marrin rrogat me vonesë, shumë paguhen në të zezë, nuk e di sa përqind, dhe janë shumë pak të organizuar. Do një që del si kryetari ju bën shumë mirë që del, po rradhë dhe tek mblidhen gazetarët për të parë. Unë nuk e kam këtu për të bërë sindikatë, thjesht, pra për të rritur pagat, po e kam për të rregulluar dhe punët brenda vetes, që kam parasysh me këtë. Tash është hap kjo puna e shpifeve, jo do të çojmë në burg, do të çojmë në burg ata që shpifin ose fake news ose kështu. Në gjithë botën gazetarët janë të vetë organizuar, siç është ta zëm urdhri mjekëve këtu këna. Dhe në qoftë se dikush prej nesh
shpif, atëra i përjashtohet nga urdhri ynë. Ëh, nga radhët tona, sepse unë dhe ti s'kemi pse mbajmë, do thonë ja ju gazetarët shpifni, nuk kemi pse ta mbajmë në pengun e tjetrit. Gjë që kënde nuk është. Edhe nga ana tjetër, pra ndel sidomosdoshmëri krijimi një urdhri të gazetarëve, jo më shoqata siç kanë qenë që herë mblidhen, herë smblidhen, herë kanë një kryetar, herë s'kanë. Nga ana tjetër, ky urdhër gazetarëve edhe do vetë rregulloj kategoritë e gazetarëve. Çka kanë parasysh me këtë? Një gazetar i ri i shkallës reporter 1 në marrëveshje me pronarët paguhet kaq. Një tjetër për skupe të ndryshme automatikisht kalon në kategorinë kaq dhe bëhet kryedaktor kaq. Jo të vi dikush nga pa as më të voglën në karrierë gazetareske dhe të bëhet befas kryedaktori një gjë që shumë e rëndësishme, që është një armë e fuqishme. Në vërtet. Këto janë ato që unë kam marrë. Ka ndodhur një gjë tjetër që është revolucioni i internetit. Siç e dimë gjithë janë mbyllur shumë gazeta të shtypit shkruar, gazeta të letrës. Dhe gjithë justifikimi ka qenë ëmbël se kështu doli interneti dhe u mbyll. Tashmë gjithçka nëpër portale. Tashmë do të thonë, në fakt nuk duhet të jetë kështu. Nuk duhet të jetë kështu sepse interneti nuk është një faktor për vënë informacioni kolosal që të del befas përpara, nuk është një armë që është kundër teje. Përkundër, është një pasuri që të mund ta kthesh. Pra, edhe gazetat duke po të bënin për shembull fillime të lajmeve, më shumë analiza, më shumë komente, më shumë histori të gjërave, sigurisht që do mbijetonin. Sigurisht, për më tepër që një gazetë mbetet një gazetë me redaksin, me profesionalitetin e vend, ndërkohë që një portal mund të hapi dhe një person i cili nuk ka absolutisht lidhje me atë punë. Pastaj ndarja mes profesionistit dhe dikujt që hedh gërma që mendon se shkruan. Pra në tërësi këto që ti the fatos, do të bënin atë që të mbase nëse do funksiononin apo do mirë funksiononin. Do ditë gazetaria nga kriza. Ka një lloj rënje në cilësi. Thash atë në internet, nga njerë kolegët të anë mjeftuan vetëm zbardin atë komunikatën e policisë, si që është në internet, edhe me të njëtin tekst e vën e botojnë. Këtu jenë të fjallit e framshme, i kundritin pa ditur, qytetari misterios, dhe ka hyrë fjallori i policëve ka hyrë në gazetarin, ndërko që duhet ishtë ndryshë. Në vërtet. Ose tokat e bardha, bluzat e zeza, nuk e di që janë shkumpsit, nuk e di që janë këto. Që janë në fakt fjallor teknik. Edhe e ishë shembulli i parë që në njerë merë materiale plak edhe mbalosen mbi letër edhe, ose mbi ekran edhe bëhet. Më pas janë copy-paste edhe janë mbetet. Kjo është mendim shumë subjektiv, më shumë është një dëshirë, sepse vetëm 10 vjetë më parë, ose 8 vjetë më parë, figura gazetarit ka qenë dhe një figurë shumë luftarake. Gazetarit ishin dhe në garë me njëri tjetrin, ishte një loj garë e ndershme, sepse ndërkohë kishte dhe solidaritet. Kështë të një shofë që 3-4-5 gazetarë nga 5 kanale ndryshme, nuk përthem për konferenca shtypi që do vjen gjithë mikrofonët. Po dhjetë që e ka kapur njëri, njëri e ka kapur dëshmitari në X, së mund të kapim 5 gazetarë njërë. Edhe i njëri ban dhe 5 mikrofonat tjerë, që është që pa parë, nuk egziston. Po mirë, për postë të problematikave, letë themi të gazetarit shqiptare që ti parashtrove, në qëfar kushtesh punojnë gazetarët momentalisht në Shqipëri? Unë nuk e di aktualisht. Flasë për ata që janë vërtet gazetarë, profesionistë në këtë fushë. Po ka një pjesë, për fatë mirë, ka dhe një pjesë idealistë, është dhe me vajzat të reja që i shef që kanë zizët e duhura për të bërë këtë punë, në qofë se do t'i lënë gjithmonë, ose në qofë se nuk do bëhen zëdhënë, sa se këshu përfundojnë zakonisht. Kushtet nuk me janë dukur aq të këshia, unë kam parë dhe redaksinë për Ballkan, paktën, nuk po krahasojmë veten me gjërat e mëdha që ka perëndimi. Po kushtet janë në mos më të mira aty me vendet tona fëqinje. Dhe më thë nuk është të vuajmë për nuk është të vuajmë në këtë anën teknike të kompjuterave ose thash janë është problemi i pagave që të vazhdojnë të jenë tulta dhe të mos jepen dhe ato tultat nuk jepen. Mirë, duke lënë pak më njanë pjesën e problematikave të shtypit gazetarisë shqiptare dhe ndalemi pak të kuthimet e tua kudo në gjdo cep të Shqipërisë.
Cila është Shqipërisë së vogël. Të Shqipërisë vogël. Është e vogël Shqipëria. Unë kam shahë, të gjithë është e vogël. Është e madhe. Bësh një këmbë. Mirë, në rregull. Ata që thonë që është e vogël, sigurisht nuk është se e kam patur fatin, guximin, apo atë nismën tënde për të po. Shqipëria e kam parë në hartë. Është një vend malor, duke qenë malor, po ta rekurosësh, bëhet gjë e madhe, po ta hapësh me gjithë ato male dhe kodra që ka. Cili ka qenë ai moment i udhëtimit tënd që ti ke ndryshuar botë kuptimin, të ka ndikuar në botë kuptimin tënd? Ka patur një moment till, një vend till? Kanë qenë këto udhëtimet në Mirëdit, disa udhëtime në Mirëdit, sepse atje në familje ku kishin ndodhur dhe morte, edhe atje përveç shtëpisë së qendrimit dijitos që ata mbajnë në një mort, në një vaki, gratë janë shumë e marrin situatën në dorë. Edhe qëllon që ne jemi më të butë se sa ata vetë. Qëllon që ajo dhimbje e madhe të lodh ty më shumë se sa të zotën e punës, instinktivisht, sepse pastaj kur kjo shoqërohet me një dimër që bie, që s'ka drita, e kupton, në një kull që është e errët, gjithë kjo të krijon një gjë. E pikërisht në të kohë shfaqin këto gratë që në vend që të merren me hallin e tyre, si më thënë, të marrin ty për krahu dhe të mësojnë gjëra që unë pastaj më janë kujtuar shumë në jetë. Ëh, të mësojnë disa pika kryesore që njeriu duhet të ketë. Një nga këto është se si duhet duruar dhimbja. Kështu që ajo ato udhëtimet në atë zonë, qoftë edhe nga peizazhi i tyre, qoftë nga ajo veshja e tyre, qoftë edhe nga ato kullat që atëre kishin mbetur akoma se disa pastaj përlau kjo rruga e kombit. Po gjithë kjo me atë e thënë me atë pak fjalë që kanë ato të menduar, më ka bërë shumë përshtypje. Gjithë këtë kuadrë. Si një sken filmit. Si ty është një film. Po ndo një histori që nuk e harron, sigurisht kam përshtypje që ke shumë histori që nuk e harron, po në base ndo njërën që e veçon që herë paseret kujtohet. Histori të rënda për fatë nuk kemi pasur me përështime të ndo një reziku për aksident, po jo asë njërë të rënd, edhe për faktin se kur shkonim, pregatit e shimjerë që këtu dhe në priste dikush atje, pra dikush e kishte bërë gati terenin atje. I thonim ne duhet gjësh një, dy, tre gjëra, po prap ishim si me thënë të mbrojtur nga këto anët e ligat të gjësë. Po ajo që më ka lodhë shumë ka qënë pyetja e famshme kush ju ka dërguar dhe me kë jeni. Pra jeni të PS-s, të PD-s, të kush, se dikush ju ka nisur. Dhe ti e thua, shikon e staka nisë njëri se vim të bim përsërisi këtë 10 herë, jo, do thonit vërtetën. Mirë po njëherë në një fshatë, u detyrove dhe thash, në ka njësë edhe thash emri në një partijet djallë, sepse ishte prak zjedhish, në ka njësë që të blejmë 200 bura. 200 bura i gjemë, thaj, prak është kështë. Dhe mirë po shkoj ju trash puna, sa e mba një burë, nëse të vinë rënë 8. Për fatë, plaku në shpëtoj vetë, se tha, orej, i keni legët me vete? Jo, e thash me legët kur fitëm zjedhja, se si ju jepë. A, shu, thas një burë, s'keni për të marrë. Kështu që këto si... Këtë pëthe më marrë, pa kjo situata, kush ju nisi edhe kjo jetimi, me kë janë këta, dhe me një ref këmbana, është në vetë vete shumë i bezdisur, sepse nuk të letë... Nuk të letë komunikosh i qetë. E vërtet. Kjo kanë qenë ajo që më kanë gjelë më shumë. Pastaj histori tjera janë, nuk t'ja vlenë bara... Duhet kesh pa fund. Po, me personat ndryshë, me njerës që ke njohur gjatë udhëtimeve, sot e kësaj dita, ruan një raport? Ruaj shumë, disave i kanë gjelatri se nuk vajta për shumë që doli në pension njëri. Pse, festojnë të dalin në pension, duhet të shkosh të... Do fjeri djalin, duhet të shkoj, e kështë. Vërtet? Si, mbaj shumë, ajsa mundësi kam. Por, shpesherë vindhe ata këtu në Tiranë për motivë, përthyshe nga gjitha krajinat kam miqë. Këtë doja të pyesja, nga krajinat ndryshme që në base janë të larkëta, apo nuk të apret mundja. Disa i kam vërtet më të afërt, që në rasin e Peshkopis, të Lungjuris, të Gjirokastrës, ku kemi shokët tanë, të Vlorës, të Pogradecit, disa i kam më të afërt. Po dhe nga njerë kujtohen edhe vinë, se në disa vëndë kam përshku dhe disa herë. Edhe sigurisht, të kryuar dhe mësire në kam betur. Një farë kuptimi, kam parë kalamajt rritë, në të fejohat, të marën shkollat e këto gjërat. Fatos, kush ka qënë vëndi më i largët? Në base jo vetëm nga kilometrat, po dhe nga vështirësit, nga ndë një rezik, për mënde pak më parë këto? O për vëndi më i largët, një për nga kilometrat, por ishte moti dimër, ishte dimër. E pikërisht, për base për një vështirësit të tjilë. Ishte shumë dimër dhe në
bilisht të devollit, por në farën kufi me greqin. Mm-hmm. Atje një burg ishte vrarë tre vëllezër, më duket, edhe dy është shkuar. Po kishim një makinë të lehtë, është një aventurë që ecëm në borë, në Azurinata. Ato e mbaj mend se edhe nga i ftohtë i madh, e mbaj mend si një gjë që thashë unë se do bëjmë kështu punësh, po javën që... Por e bërë prapë. Po, gjithë të rrugtime, gjithë këto vënde, kultura, le të themi edhe mini kultura brenda Shqipërisë të ndryshme nga njëra tjetra, njerëz, familje të ndryshme. Po, ndonjë lloj koleksioni të sendeve apo të gjërave gjatë gjithë tillëtimit. Po, fillova të mbledh një gur, po gur, nga vetë. Gjithmonë kam pas shtëpi të vogël, sa herë kam lëvizur, kam pas apartamente të vogla. Edhe ajo shoqja që bashkëtoi atëherë kur ktheva një ditë pash vetëm një tas vogël me 2-3 gurë të vegjël. Ku kështë kërë gurët? Për ishë më shpia me gurëa që i kishtë e hedhë, gudzoj dhe jodhi. Sigurisht kishtë e drita jo. Koleksionit do të sa kushtet. Mm-hmm. Pas gurëve kam pasur bastunët. Bastunët? Këshu shkopi në qobana. Dhe mi jam bërë një 20, duke logorit dhe ato që... Këtë koleksionin e ke enda? Këtë s'ma ka nga. Ka dalë akoma e të imbreshme. Po në një vënd që të kam betur peng, që nuk e ke vizituar, shkelur akoma, apo zbuluar në një historie? Vëndi që të doja të rria me gjatë, se në zakonisht nuk varëshin për nesh ditët e, si që kemi në këto punë, ditët e shërbimit, sepse mm-hmm. duesh këtë kamera, makina, shpenzimet e kështë mëra. Po vëndi që të doja unë të rria me gjatë, të shikoja më mirë, duhet të ishin për fatë që kam bërë tamam, bjesh këtë namën, pra pjesa nga Thethi deri në Dragobi. Ati vetëm se kam hyrë në dy krahat, por nuk e kam bërë nuk e ke që ta shkelësh ta mamë ma të labirinth. I më ka ngellë kështu si besojt në jërë do të bëjë, që më dhe në këtë lirë. Ndë një uthim të afert në një histori? Po për fatë të mira se të kejtë tani përpunoj me histori të vjetra, në bëjtë sa një cikl skenarës pikërish për digital, për që nuk kanë lidhe me të sotë, me Ilirë, me Bizantinë. I cili është një projekt gjigant, po që... Një projekt gjigant, nuk kam... Edhe unë juroj shumë suksese. Faleminderit shumë. Nuk kam mund të lëviz, pa maru këtë nuk mund të lëviz. Mirë, Fatos, nuk di sa mundëm të zbulonim nga këtë pasi ti ke udhëtuar pa fund dhe ne i bie që të ri me orë të tëra këtu për të treguar historira, historira... Figurat që cilët mund kanë gjithë më abeti gjithmonë, kanë gjithë plejshë edhe plakat edhe fëmijet. Sepse... Puna e brezave. Këta breze mesatarë rinë këshu para kamerës, marrin poza, gratë du të dalin bukur, shkojnë të vëndrojnë. Kalamajt nuk e kanë faq shumë nuk e njojnë impostime, nuk e njojnë njërë. Prejsh për s'kanë që masin më dhe thonë si t'i vi, këshu që matarë ndirë shumë mirë. Në vërtet. E vërtet, prandaj edhe gjithmonë edhe fëmijët e vegjël edhe gjyshet apo gjyshrit duhen gjithmonë, janë çuti si pikë dobët po. Në vërtet. Ne kemi edhe PlayStation një lloj fëmijë më vet. Por nuk do të lë të ikësh ende pa bërë edhe një lloj sigurisht në me nota humoristike, me nota. Ktu un kam disa emra personazhe shqiptare që sigurisht që ti i nje dhe do doja në bazë të edhe udhtimeve të tua profesionit tënd që ti të krahasoje me një vend krahin të Shqipërisë, Kosovës, okay. Më çfarë të duash ti që ti e nje. Okay. Më çfarë të qoftë për nga karakteristikat e atij vendi, nga ndonjë histori që ti ke hasur atje. Aurela Gaçe, për shembull. Aurela Gaçe është ky veleshi. Gusmar, Legdush. Astrid Hafizi. Buna. Lumi buna. Se edhe kur luan dhe luan të kështu gjërë. Dalgit e lumi. Mi e shoj që nuk e pas ke farë të vështirë. Të mendoj se kemi njërë. Kur i njof, më ndëmanë. Po, sigurisht. Shpend Ahmeti. Tani, të mundojme t'ja gjejmë nga Kosova këti vëndin. Dragobia. Dragobia. Po. I shkonë. Për qëfar karakteristikash? Po është gjithë qëndrimi në vetë vetës, i shkrep. Vazhdojmë me një emër tjetër, nuk e di është nga Shqipëria apo nga Kosova. Fiori Darda, gazetarja Fiori Darda. Fiori është... A, po. Që ka qënë tek Fiksi, është tek emisioni Boom tashmë.
si lagje mangalem duke. Balkon me balkon. Nuk se marri për keq. Jo, absolutisht. Sigurisht që ne këtë loje kemi me konotacion humoristik, për të qeshur pak. Eduard Ndocaj. Ishtë deputeti? Ishtë deputeti me kapelen në kamboj. Ishtë duke si rana e hedhë, me t'jen lesh. Se duke që fëmë prekënqë. Një fundit. I fundit, por jo më pak i rëndësishmi. Adi Krasta. Adi Krasta, të gjithjemi dhe ma. Adi Krasta që gjithmonë në këtë loj. Po Adi Krasta më kujton një prua ndë nga Gramsci, që të Proj Holtës. Proj Holtës? Erë thajt, erë shpërthen, pasaj të rishet, pasaj thajt. Edhe këshu që Holtës i Adi. Elegant. Mirë, Riku dhe Adi, ndërko... E mbyllim këtu këtë pjesë, Fatos, falenderoj shumë për gjithë historitë që ndave me mua në personalin time dhe me publikun shqiptar, dhe sigurisht që shpresoj të të keme dhe në puntatat në vazhdim, edhe për projektin që ti popullon, edhe për qëfar dolloj uthimit të ndin. Me shumë qef. Ndërko, bashkë, dashur miq, do të vazhdoj me personajin e dytë, këshu që vazhdojnë i qëndronin personale me mua, mos lërgonin.